Familia Recepi nuk ka pas fatin të akomodohet në një ambient për një kohë më të gjatë, sepse nuk ka shtëpi dhe jeton në gjendje të rëndë. Shumë herë sa po janë akomoduar është dashtur televizi në një vend tjetër ku qeraja ka qenë më përballueshme. Pronën më të cilin ja ka premtuar ndërtimin komuna Pejes, aty nuk i është përfunduar asnjëherë. Valoj, kushtë e sira katastrofë, asë këmë shpi, asë këmë se, ne për konta, ne për bërdok, ne për smeqe, vlo, ku muri më konë zi se ere, po ankona, se, kur, hajt, po, jo, kur gjësë për akush. Momentalisht për i toni kjo është me qëra? Me qëra, po, po, shpia, e din tonë këshi, e tonë, se, shpia huj, e bëqë me vjetër, me shkarzohet, apo do me pik, apo do vlog, apo do, shka ba, skejti ka. Ju s'kini pas asë njerë pront juj? Ja, nuk kap. Jo, vlajmë, jo, s'kom pravë. Cina është përgjigja që ju kanë thonë komunë? Komunë në kanë thonë që hajtë këqyrëm, do të qyrëm, do të marojnë, ble, merin, ku me marë, merin, me marë, ku me marë, në pare, me ble, në përkonta, 2000 për shere, ka lënë shkollën të dalë të lypë, me e të u në qyshë. Unë jëmë kërë shmukë të pionaza, sen katastrofë jam. Shumë që ne kam që ashtu me shmukë të ka letra, sen araja shmukë, sen kancerin, pëgjinin, paraftinë, shumë, araja katastrofa, shmukë, sen, qështë që po jetojnë. Cili është mesazhi juaj atëve që kanë dëshirë me ndihmu ose kanë mundësi me ndihmu? Mesazhi juaj, unë 55 vjet i kam. Mesazhi jam era me bo me dek, me mes me betë që qëllë, që ty nësë mime mi alon në këllim, kush mullohet, kush bën rabet, falemnere mi alon që ty nësë mime bërë mes milon rrungë në këllim, sa do më sal në këllim. Si mullet kush që ka farshoki, si bën rabet, si odi kush, Alloj, ata bubë një bojnë, alloj, aty në shpërbjerë në e një bojnë. Pas gjendje së rëndë, fletë dhe bashkëshortja ti, e cila thot që me kanache dhe me gjëra metalike mbajnë familjen, dërsa lut komunën që të realizoj premtimet që të mosë rolaten nga shtëpia në shtëpi, pasi ka dhe femi me nevojat veçanta. Valon problemi e bëllë kemë, s'kom ja madhe, s'po kemë marje për kërkujna, me që të hekra për datën, fëmija danim lypim, vetë jëmë smutë, Pi zemrës, shmuje në rune komendji, pi gjakit nërt, pas komja, ku s'ki me hongër me pi, qëto problemet, jam e smut, me tëna smuje jam, shpia të huja, vloga, shka bjen jashtë në bjen mrena, qëto katastrofë, pa hongër, pa pi jemi, dali në për konta mi edhe më hajmë pi. A në ndimë sociale? Po e marrim. Sa me në ndimë sociale? Sa e marrim? A me mbje shtmin, a me mbje me hongë me pijan, pagu struja, ujt, qeron, shka me përku, pagu me përpara. Hapat pipi, 10.000 shkollë i kam. I kanë lonë shkollën ata, i ndo përdoni me lypë, vetë dalë me lypë me lypë, qikë vogël e kam. Qëtu s'ko mja madhe, katastrofi jam, vetë jam smut. Cili është apeli ju, shka i kështë thonë atëmve që përshojnë këtë gjërë? Kisha thonë me ma bo një kolib, mish një shpime pat, kolem, mish me hidu kun, s'kisha dasht tjetër. Kushëm një marë mu, Allah i një moftë atynve. Për që ata jo ma shumë kush bërë rametën mu, Allah i një moftë dhe atynve. Lagja Kristal është një lagje që është e banushme, kryesisht me pjestarë të komunitetit egjiptian Ashkali dhe Rom, e që si shtojnë ata vizitohen vetëm në kohë fushate. Mandje banorit e indjenuar thojnë se kjo lagje shumë zyrtarëve vendor dhe ndërkumtar me shumë shërben për të bërë fotografi, se diçka poponohet, ndërsa në gjendja atyre nuk ndryshon asnjëherë.